Por çfarë ka karakterizuar në fakt të gjithë klimën e tensionit mes Turqisë dhe Greqisë përgjatë ditëve ose javëve të fundit, duhet thënë, duke pasur parasysh që gjithë kjo situatë le themi u nisi të tensionojë veçanërisht që prej muajit korrik. Çfarë kanë pasuruar më së shumti mediat e të dyja vendeve? Un kam në komunikim të drejtë për drejtë paralelisht nga Turqia dhe Greqia dy gazetarës shqiptar, zoti Robert Goro, drejtori i televizionit Tribuna në Greqi dhe zonja Mimoza Elezi, gazetare TRT-s në Turqi. Përshëndetje të dyve, kënaqësi. Atër, do doja të nisja me Turqinë fillimisht, pas prezencës së forcave franceze në kufirin mes Greqisë dhe Turqisë, pati një tërheqje nga presidenti Erdogan. Si u lexua në fakt gjithë kjo lëvizje e fundit e Francës veçanërisht? Në fakt... Ja, për ta nisur, zoti Goro, e nisim pak nga Turqia, kërkoj ndjesë dhe e vijoj me Greqinë. Për të kuptuar se si erdhi në fakt dhe si u lexua kjo ndërhyrje dhe ky qëndrim. Turqia për momentin është një shtet me të vërtet paqësor, mund të them, dhe pa tjetër që nuk ka qëllime ashtu si që i transmeton media greke. Por gjithashtu Turqia është ai shtet dhe Turqia ka atë fushi që nuk tërhiqet nga kërcënimet e grekut ose dikujt tjetër, por për momentin është një qeveri që respekton rregullat ndërkombëtare ashtu siç duhen të respektohen dhe vepron me diplomacinë e saj. Si është perceptuar, si është pasqyruar në media, zonja Elezi, dhe këtu konsiston pyetja. Kjo ndërhyrje e Francës, pra si u perceptua që më pas çoi në tërheqjen nga presidenti Erdogan? Nuk po flasim fillimisht për qëllimet, po flasim thjesht për perceptimin dhe mënyrën se si është përcjell në media. A më dëgjoni? Po. Kemi një problem, kam përshtypjen me zonjën Elezi për të na dëgjuar, mund vijoj me gazetarin Robert Goro për momentin derisa të rifutet në linjë edhe zonja Elezi që me sa duket ka probleme për të na dëgjuar. Zoti Goro, si mbritëm në fakt deri tek dita e sotme që sigurisht ka përbërë, le të themi, një lajm të mirë në këtë situatë të tensionuar mes dy vendeve. Në fakt duhet të thënë se që nga muaj i kaluar në korrik me nafteksin e palës turke për nisjen e kërkimeve sismike nga anija Uruç Reis, mund të themi që ishte kulmimi i gjithë tensionit që prej gati një viti po karakterizon marrëdhënie midis Greqisë dhe Turqisë, një tension i cili është shprehur jo vetëm me deklarata nga dy anët në dy kryeqytetet, por edhe me përplasjet për punën e migrantëve klandestin. Greqia akuzonte Turqinë se po i dërgon në mënyrë të organizuar, Turqia akuzonte Greqinë se shkel të drejtat e njeriut, hyte në mes dhe çështja e trajtimit minoritetit musliman që vetë deklarohet si turk në zonën e Trakës, erdhi më pas edhe çështja e Sën Sofis. Të gjitha këto pra përbëni një, le të them, një magmë shpërthyese e cila edhe shpërtheu faktikisht në korrik, por sidomos këto ditët e fundit, kur anija sismike turke, si pas pretendimit palës greke, u fut në shelfin kontinental që i takon Greqisë. Në fakt duhet të thënë se kjo është çështje jashtëzakonisht e vjetër që datohet qyshtë vitet 20 të shekullit kaluar, dhe mos përsaktimi i shelfit kontinental dhe i zonave detare ndërmjet dy vëndeve, duhet të thënë se është edhe pika më nxehtë e fërkimit të marrëdhëniet Athinë-Ankara, që vazhdimisht i ka mbajtur këto raporte në tensione dhe vetëm me momentet pak të rilaksimi. Zoti Goro, duke u ndalur tek raportimet e medjave, veçanërisht flasim për zhvillimet e fundit, po sigurisht duat ju të ndalemi edhe tek mënyra se si ka shkuar gjithë kjo situatet tensionuar, si është përcjellja jo veçanërisht nga mediat, po ndalemi tek reagimet e orve të fundit. Pra, që nga momenti që Franca ka ndërhyrë në kufirin mes Greqisë, me prezencën e saj sigurisht, në kufirin mes Greqisë dhe Turqisë, si është përcjell kjo nga mediat greke? Është përcjell si një presion i Francës që solli më pas tërheqjen e Erdogan, apo ka mënyra tjera perceptimi?
Jo, në fakt është përcjell më tepër si një akt solidariteti nga ana e qeverisë franceze dhe personalisht e presidentit Macron, edhe për këtë arsye edhe kryeministri grek Mitsotakis e falënderoi publikisht presidentin francez, i cili duhet të thënë paralajmëroi rritjen e prafshimin e pranisë franceze në Muzeun Lindor nëpërmjet një mesazhi në rrjetet sociale, të cilën e kishte shkruar edhe në greqisht. Megjithatë duhet të thënë që edhe media po e trajton në mënyrë shumë të përmbajtur, pavarësisht se sot janë zhvilluar dhe manovrat përbashkëta ndërmjet flotave detare të Francës dhe të Greqisë, pikërisht në afërsitë të zonës së diskutueshme. Ka një lloj përmbajtje, le të themi, nga mediat greke, të cilat presin edhe rezultatet e maratonës diplomatike që ka filluar ministri i jashtëm, i cili sot ishte në Izrael ku prit nga kryeministri Netanyahu, dhe ditën e premte, krahas nesër pra, krahas takimit ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian, ka dhe një takim me shefin e departamentit amerikan të shtetit Mike Pompeo, nga i cili kuptohet që Athina pret shumë, në kohën që ndihet shumë e zgjënjur nga latja tjetër europiane nga Gjermania. Konsiderojnë analistët grekë se zonja Merkel nuk ka fuqi për të influencuar presidentin Erdogan, siç ishte bërë para disa javësh në muajin korrik, kur përballë frikës, le të them, për një incident të fuqishëm, zonja Merkel e kishte bindur presidentin Erdogan që të mos i nisë kërkimet anija sismike. E qartë, zonjën e Lezi, më njoftë nga regjia që nuk mund ta kemi në komunikim, ka probleme, po do të vjojmë së bashku, le të themi, analizën, zot Igoro. Ju ndalët tek ndërhyrja e Gjermanisë, tek ndërhyrja e kancelares Angela Merkel përgjatë korrikut, pra fundit të korrikut, që shmangu atë që nga shumë u cilësua si një prag lufte ajo situatë mes Greqisë dhe Turqisë për shkak të tensioneve të larta. Në fakt, në tërsi, qëndrimi i Bashkimit Evropian për gjatë gjithë kësaj periudhe, pra ditëve të fundit ose javëve të fundit, si ka qenë? Ka qenë ai ndar, pra duke pasur parasysh faktin që shtete të ndryshme kanë edhe interesa, shtete të ndryshme brenda BE-s, kanë edhe interesa të ndryshme dhe ekonomike ndaj Greqisë apo ndaj Turqisë në këtë rast? Sigurisht, Greqia është antare e Bashkimit Evropian dhe solidariteti i vendeve antare merret si një mend. Mirë po, nga ana tjetër, shumë e vërtet ajo që that, interesat ekonomike që kanë vendet fuqishme europiane në Turqi janë të tilla që i frenon këto vende për të mbajtur një qëndrim të prerë, dhe për mendimin tim kjo duket më së miri në qëndrimin e tanishëm të Berlinit zyrtar, i cili ndërsa në muajin korrik kishte qenë disi më mbështetës, le të them, ndaj Athinës, tashmë duke se përmban në distancë të barabart nga të dy kryeqytetet, dhe këshillon që të dy palët duhet të ulen dhe të fillojnë dialogun për zgjidhjen e problemeve të tyre. Gjithsesi, me që përmendët shprehjen fillim lufte, më duke titull pak bombastik, sepse në dy kryeqytetet ka pjekuri, ka maturi, por nga ana tjetër nuk duhet përjashtuar dhe mundësia e një aksidenti, siç theksojnë qoftë analistët, po qoftë edhe politikanët në dy vendet, sepse kur në një atmosferë kaq të tensionuar, kur luftanie dhe forca ushtarake të dy palëve në konflikt, qoftë edhe konflikt verbal, ndodhen kaq pranë njëri tjetrit, kuptohet që nuk mund përjashtohet edhe ky aksident, dhe kjo besoj mendohet se do të ishte fatale. Ju si e shihni, ju po sigurisht edhe mediat aty ose analizat aty, çfarë dominon në shtetin grek lidhur me mënyrën se si veproi Turqia këtë herë, se si veproi presidenti Erdogan. Në disa analiza, po të paktën në një prej tyre që jam duke edhe e rikujtuar në këto momente, është Günther Zöfert, i cili është drejtues i Qendrës për Studimet Aplikuara për Turqinë pranë Fondacionit Shkencë dhe Politikë në Berlin, ka deklaruar pak ditë më parë përgjatë një interviste për Deutsche Welle se Erdogani do të vijojë politikën e tij sikundër ka cilësuar të piskimeve ushtarake. Është parë në këtë mënyrë edhe kjo lëvizje e fundit e presidentit Erdogan në Greqi, piskim ushtarak që do të mund të ripërsëritet, le të themi, pas pak kohësh me shumë gjasa. Kjo gjendje do të thoja në disa
Analiza me autor që njithen për pikpamjet e tyre ekstremiste, ndërsa sa u përket mediave kryesore greke dhe analizve të tyre që njithen për një integritet, do të thoja, të respektueshëm, shifet më tepër e gjitha si një përplasje më shumë politike, por nga e cila, si që thashe dhe pak më parë, nuk mund të përjafsohet edhe një aksident, gjithsesi në Athinë interpretohet, edhe këtu në Athinë interpretohet si një lëvizje për të fuqizuar më shumë pushtetin e presidentit të turk, por nga ana tjetër më bën përshtypje, ndryshe nga erë tjera, për tema të ngjashme, pra për përplasjen Greqi-Turqi, kësaj here media greke, media serioze greke të paktën, ka tonë mjaft të ulta dhe duket se është në një unison edhe me qeverinë, e cila insiston se zgjidhja duhet të jetë vetëm diplomatike dhe në rastin më të mirë Athina pret nga partnerët e vetë në Bashkimin Evropian që të vendosin sanksione ndaj Turqisë. E qartë, nëse kjo nuk do të ndodhë, ka pasur le të themi skenare të përcaktuara se çfarë reagimi do të ketë nga shteti grek apo është ende një situatë e paqartë për shkak që vetëm ditën e sotme ka pasur le të themi një lloj kthese në këtë lloj situatë. Është ende e paqartë nëse kjo është një kthesë që do të zgjas, pra është një situatë stabil që do të zgjas apo do të mund të kemi një rikthim të toneve tash, pra. Sigurisht që edhe pala greke, shtatmadhuria greke, qeveria greke po shqiptojnë të gjithë skenarët edhe mendoj që është domethënës fakti që para 3 ditësh janë anulluar gjithë lejet e zakonshme të oficerëve greke dhe të efektivave grek dhe është rritur niveli i gatishmërisë i forcave të armatosura, ndërkohë që vetë kryeministri Mitsotakis ka dalë me mesazh televiziv ku ka përsëritur edhe njëherë dëshirën e Greqisë që gjithçka duhet zgjidhur në respekt të drejtës ndërkombëtare dhe me diplomaci, por nga ana tjetër ka thënë edhe ai që Greqia nuk do të qëndrojë pa u përgjigjur provokacioneve. Kur përmendim fjalën provokacion, kuptohet Athina cilëson si sjellje provokative dhe veprime provokative, pikërisht ato që vijnë nga Ankaraja. Pra secila palë akuzon tjetrën për dhe mbron argumentat e veta. E qartë, për raportet me NATO-n, si mund të ndikojnë ose të kenë ndikuar në një rast si ky dhe a pritet një ndërhyrje në këtë drejtim, pra duke pasur parasysh që si Turqia ashtu dhe Greqia janë shtet anëtar të NATO-s gjithashtu, pra bëjnë pjesë në të njëjtën organizatë. Dua të ndalem pas kësaj dhe tek reagimi që do duhet kishte dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë lloj situate dhe dilemën që ekziston nga këto shtete. Po, pyetje shumë interesante, e gjithë kjo situatë janë si patate shumë nxehtë në duart e NATO-s dhe sekretarit Stoltenberg, ka një pak kënaqësi nga ana e Athinës, se NATO ende nuk po shfaqet me forcë, le ta them kështu, në thonjza, duke se mban një qëndrim oportun, po është e detyruar sepse dy vendet janë anëtare të NATO-s, Turqia kuptohet që ka potenciale shumë fuqishme, qoftë njerëzore, qoftë ushtarake, por nga ana tjetër Greqia si vend anëtar i Bashkimit Evropian sigurisht që ka edhe ajo potencën e vetë në radhët e vendeve anëtare të NATO-s. Sa i përket Shteteve të Bashkuara, Shtetet e Bashkuara, Departamenti i Shtetit ka bërë dje një deklaratë e cila këtu u konsiderua si mbështetëse e ndaj Athinës. Shtetet e Bashkuara thonë që veprimet e njanshme në Mezeun Lindor janë në dëm të stabilitetit dhe të sigurisë në rajon. Megjithatë, siç e thashë edhe pak më parë, pritet me shumë interes takimi që ministri i jashtëm grek Dendias do të ketë ditën e premte me sekretarin amerikan të Shtetit Mike Pompeo, një takim i cili u kërkua nga pala greke dhe u fiksua pikërisht për të diskutuar mbi situatën e fundit në marrëdhëniet Greqi-Turqi. Në këtë situatë të tensionuar, sigurisht që ka pasur dhe le të themi gatishmëri të forcave ushtarake nga të dyja palët, kanë qëndruar në gatishmëri për shkak të tensioneve të krijuara. Shpesh në situata të tilla bëhen edhe krahasime mbi fuqitë ushtarake të secilit shtet. Ka ndodhur ditët e fundit? Nuk ka ndodhur posaçërisht ditët e fundit, sepse kjo është një gjë që dihet pavarësisht ose ka ndodhur më shumë herë. Do të thonë pavarësisht numrave, duhet marrë parasysh që edhe Greqia është një vend antar i NATO-s, është një vend i cili pavarësisht
krizës edhe ekonomike që kaloi gjatë gjithë këtyre 10 viteve të fundit, shpenzon ja vazhdon të shpenzoj jashtëzakonisht shumë për mbrojtjen dhe ka firmosur kontrata miliardëshe, qoftë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë me Francën, por qoftë edhe me Gjermaninë, diçka më pak me Gjermaninë. Nuk është puna që të bëhen krahasime, ajo që për mendimin tim është pika kyçe ka të bëjë pikërisht me faktin se po flasim për mundësinë e përplasjes së dy vendeve që janë anëtare të NATO-s dhe që NATO dashur pa dashur do detyrohet të mbajë një qëndrim në rast se shkojmë në skenarin ekstrem, kuptohet, dhe mendoj që pavarësisht se po flitet shumë, qoftë nga politikanët, qoftë nga analistët tonë që një përplasje midis Greqisë dhe Turqisë në vënë rrezik sigurinë e mesdhetit lindor, për vendimin tim vënë rrezik vetë ekzistencën e NATO-s, dhe prandaj mendoj që edhe thash pak më parë që në dy kryeqytetet ekziston maturia, sepse një përplasje ekstreme sigurisht nuk do ta donte askush. E qartë, ju këtë e shihni si një konflikt që ka të bëjë drejt për së drejti vetëm me Turqinë dhe Greqinë, apo përfshihen këtu edhe interesat të shteteve të tjera? Po sigurisht, nuk është, Greqia dhe Turqia mund të jenë dy protagonistët kryesor. Para pak ditësh, Greqia në shkroi marrëveshjen për delimitimin e zonave detare me Egjiptin, i cili është gjithashtu një lojtar shumë i fuqishëm në zonën e Mesdheut Lindor. Turqia para një viti ka firmosur një memorandum për zonat detare me Libin, gjë që ka shkaktuar reagime dhe vazhdon të shkaktoj, jo vetëm nga ana e Greqisë, por edhe nga ana e Egjiptit, dhe këtu duhet kërkuar edhe një nga arsyet që Egjipti e firmosi marrëveshjen për zonat detare me Greqinë, madje edhe Italia është pjesëtare e kësaj loje, prandaj dhe para 2-3 muajsh firmosi dhe Italia një marrëveshje të lënë pezull që prej viteve 70 me Greqinë. Pra janë shumë lojtarë, është Izraeli njësesi një tjetër lojtar, kuptohet që unë pak më parë thash për NATO-n, por kuptohet që një përplasje eventuale do të përfshinte edhe shumë vende tjera në rajon, sidomos në rajonin e Mesdheut Lindor, me që po flasim, është bërë kjo fjala shumë e modës këto dy vjetët e fundit, kuptohet që do të ishte, nuk po them katastrofike, por do të kishte pasoja jashtëzakonisht të rënda. E qartë, duke u ndalur tek një tjetër çështje, se sigurisht për këtë çështje do të ketë shumë për të folur, besoj, edhe në ditët në vijim, të paktën derisa nëse mund do të sigurohet një qetësi mes të dyja vendeve. Ndalemi pak tek, le të themi, hallet tona, le të themi, hallet të shqiptarëve që ka të bëjë me situatën në pikat kufitare, veçanërisht në pikën kufitare të KKV-s. Si e shihni gjithë të situatë të krijuar, lidhur kjo edhe me situatën në ambasadën shqiptare, kujtojmë paralelisht ka pasur edhe aty jo pak probleme? Sigurisht situata nga KKV është dramatike dhe do të rëndojë akoma më shumë ditët e ardhshme. Kujtoj se nga data 16 do të kalojnë vetëm 750 persona në ditë. Për gjithë ata që po na ndjekin, le të them që do të kalojnë ata 750 vetë që do të arrinë të parët të mbushin formularin passenger location form, formularin e famshëm PLF, dhe do të marrin kodin që do të vi në celular ose në email. Jashtë këti kësaj shifër, pra jashtë 750-ës, nuk do të kaloj njëri gjatë x dite. Pasaj do të vi dita tjetër e kështu me radhë. Kuptohet, nga një pik kalimi ku kalojnë mesatarisht 10-15.000 veta në ditë, befasullet të 750-a, kuptohet që do tjetë një të meri vërtet për bashkëdhetarët tanë që janë emigrantë në Greqi dhe ka shuzuar këto ditë për të shkuar në Shqipëri, për parë të afërmit e tyre. Një pjesë shumë e madhe ka shkuar në Shqipëri vetëm e vetëm për nxjerr pasaportën, sepse ka qenë pamundur për ta nxjerr nëpërmjet aplikacionit e-Albania dhe takimeve të mbyllura dhe të rimbyllura dhe të rimbyllura në ambasadën shqiptare. Është në një farmase vonesa e këtyre takimeve është e josifikueshme, sepse gati 2 muaj e gjysë ambasada nuk funksionohet për shkak të masave kufizuese në Greqi. Nuk e din se ka ndonjë formulë magjike e cila do të mund
të jetë zgjidhje problemit të mira dhe mira shqiptarëve që kanë marrë pasaportat në vitin 2010, do me thënë në verën e vitin 2010, dhe duhet tani t'i rinovojnë. Ka marrë një vendim qeveria shqiptare që gjithë pasaportat që s'ka donjë nga kësaj periude shtyën automatikisht deri në 31 dhjetor. Në fakt është një mas që në Greqi në shumicën e rasteve ka efekte negative, sepse shërbimet publike greke për rastet kur duhet veprosh me pasaportë dhe pasaporta është e skaduar, nuk të ofrojnë shërbim. Është një problem jashtëzakonisht i madh. Që të kthehem tani, në qoftë më lejoni, tek pagavia, te masat e kalimit kufirit, le të them që duhet të bëjnë kujdes qytetarët kur marrin, se nga data 16 do duhet që të kenë kryer edhe testin e Covidit, testin PCR. Ministria e Shtetit e Greqisë për mbrojtjen civile ka marrë informacion nga homologët e vet në Shqipëri, por dhe në vende tjera ballkanike, por neve na intereson rasti i Shqipërisë, ka marrë informacion pra që shumë prej këtyre testeve, përgjigjet e testeve që u jepen qytetarëve janë të falsifikuara. Madje na kanë thënë sot, na tha nga kjo ministri, që është krijuar një rrjet i tërë që i prodhon në thonjza pa këto lloj rezultatesh, edhe janë gjetur madje dhe janë arrestuar në Gagavi persona të tillë. Duhet të kemi parasysh qytetarët që do nisen për të kthyer në Greqi, që testet do pranojnë vetëm nëse kryen nga spitale shtetërore. Një tjetër gjë që ndoshta u intereson mjaft prej bashkëdhëtarëve tan është se fëmijët nën moshën 10 vjeç nuk është nevoja të bëjnë testin, por jashtohen nga testi. Pra, çdo fëmijë që ka lindur nga viti 2011 e kënej nuk është nevoja që të bëjë test. E qartë, zoti Gorë, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Zë kënaqësi. Urime televizionit tuaj. Faleminderit, faleminderit, gjithë të mirat. Shikues të nderuar, kemi përfunduar për momentin së bashku, do të shkëputemi, rikthehemi sërish më vonë.